Cone. Cad. Së zdisë ta zbutë shumë. E mendon rikthimin me fatën? Ne për shumë kohë e kemi thënë këtë gjë. Sa herë që takoheshim thoshim që është bukur që dysha jonë të rikthehet edhe një herë dhe unë do doja shumë që dysha jonë të rikthehet edhe një herë. Ishte zjarr, më thon të vërtetën. Mendoj që kemi bër revolucion në median shqiptar. Ne jemi një nga ato dysha, nga ato personazhe që Po, dalja jote më e preferuar me bashkëshortin, cila është, kur doni të kaloni kohë me njëri tjetrin, nëse ekziston kohë e lirë për ty? Pa tjetër, shikon. Nuk jam nga ata njerëz që jam workaholic, por diku të them stop dhe diku të ndaloj, dhe kjo është arsye pse më shikoni shumë shpesh që udhtoj. Po, sepse është mënyra se si unë shkarkoj gjithë energjitë negative që mund të kem akumuluar gjatë ditëve, javëve në punë, edhe iki arratisëm, sepse Më vjen shumë keq ta them, e dua shumë Shqipërinë, kanë zgjedhur të jetoj këtu dhe besoj që deri në fund jetës do jetoj këtu sepse e dua shumë këtë vend, sepse mendoj që duhet të jap kontributin tim në forma të ndryshme këtu, por ka një energji shumë të keqe shpesh. Ky vend është vështirë, është energji e vështirë. Të mbyt. Dhe po nuk u shkëputa pak, po nuk ika jashtë se e kam shumë vështirë ta përballoj. Kështu që Me bashkëshortin tim na pëlqen gjithmonë që të ikni jashtë shtetit. Po, jashtë edhe tek unë jam me shigjetar. Karikoni veten edhe pastaj një ndër këshillat e tjera për teja sa i lexosh që udhtoni sa më shumë. Sot për fatmir njerëzit të rinj, zëmot ato që janë pa impenjime, që nuk kanë familje, që vetëm mund të ketë kosto pak më të madhe, por qoftë janë vetëm, e kanë shumë thjesht me biletat nga 15-20 euro, mund të shkojnë në hostel, mund të shkojnë për hotele të lira, mund të gatuhen, të shijojnë udhtimin. Dhe nuk njo asnjëri deri më sot që udhton edhe thot ose gabim ka bër apo që nuk i ka ndryshuar mendësia dhe bot kuptimi për shumë gjëra që ka pasur përpara se të udhtonte dhe të jemi kultura të tjera. Sa i përket sezonit të ri, përputhën sërish ku do të shohim? Sigurisht këtë emisionin ton, por edhe përputhën zjarr. Zjarr. Në fakt e sigurt është që do të jem tek në natën me Aulonën, emisioni që unë e dua shumë, ban emrin tim, është vendi ku ndihem shumë rahat sepse mua m'pëlqen të intervistoj. Mund të shoh pika ime, një ndër pikat e mia më të forta, po ajo e para që ma kanë thënë edhe njerëz të medias është mënyra që intervistuari. Po, veçantë është vërtet. Unë besoj që jam intervistues e mirë dhe prandaj pëlqen ai format. Po pëlqen t'jap opinione. Do të shohim sërish aty apo një opinioniste në Big Brother VIP Albania. Ëh? Shikoj Big Brother VIP Albania besoj që është një pozicion që çdo opinionist dhe opinion bërës që ka disa vite eksperiencë do ta dëshironte. Nuk e gënjej që nuk e ka menduar veten, duke qenë se unë jap opinionet e mia gjithsesi në rrjetet sociale, më duket një pozicion shumë i vështirë dhe që do shumë këllqe, mendoj që të gjithë duan ta bëjnë, por jo të gjithë dinë ta bëjnë. Nuk e përballojnë dot të gjithë. Po, dhe unë vetë nuk e di dua ta bëj, por nuk e di nëse do të dija ta përballoja. Po besoj që jo nuk do t'i thoja. Unë nëse goca jote do thoshte që dua të gjej dashurinë nëpërmjet ekranit, çfarë do t'i thoja? Dashurinë mund ta gjej ku ti doj zemra, mendoj që kur je i ri, ti duhet të eksperimentosh dhe të shijosh të gjitha kënaqësitë dhe çmendurit e jetës. Kështu që e synon ekranin ajo? E vogla? Shikon, unë mendoj që Amara ka shumë talent, por unë nuk jam duke e nxitur. Do të thonë po përpiqem ta mbaj, por mendoj që është akoma shpejt, ajo 10 vjet bën për pak javë dhe unë dua ta kuptoj se ku është. Është shumë e mirë në sport, është shumë e mirë në art, në kërcim, në këndim, në aktrim. E ka shumë talente. Po eksperimenton për momentin, edhe më pas rrugës të shohi aty ku do të ndjehet më mirë. Por nuk jam nga ato mama që ta marr për dorë ta çojnë nëpër audicione, për koncerte, jo, këtë gjë nuk e bëj. Sa i përket familjes, keni plan të zgjeroni gjë? Si ta them larg e larg? Jemi drejt për drejt. Do bësh një fit tjetër? Ashtu. Do të kemi një mënyrë formale. Me mua këto gjëra. Për shumë kohë kam menduar që doja një fëmijë të dytë, por më pas punët, në gjërat, ku ai ku dhe tani me të drejtën edhe dua, por dhe më trëmb. Trëmbësh? Po, më trëmb. Kështu që ja ke lënë fatit. Kështu që nuk mund të jap dot një përgjigje. Unë mendoj për shumë gjëra, unë besoj shumë, kam shumë me fat në jetë. Mendoj që gjërat kanë ardhur gjithmonë në momentin e duhur, në kohën e duhur. Kështu që pa vrarë medjen, pa u shqetësuar. Kem një fëmijë të dytë, burrun.
Po, do një ndër e ke që se ki realizuar akoma, sa aktrimin e realizove. Këngën do ta bësh, ëndra jote më madhe, cila është? Ëndra jote më madhe është të jem e lumtur edhe të jetoj jetën që dua. Për sa kohë kam shëndetin edhe bëj jetën që dua, pa kondicionuar nga rrethana të jashtme, që nuk do më bënin të isha me veten time, atëherë them se kam shëndetin. Me qëra fjale për shëndetin, më po diskutoj me operatorin çfarë që jam kurioze çfarë besësh ka Aulona, se alkol nuk para pin, cigare jo e jo. A ke do një besë? Shiko, cigare nuk kam pirë kur asnjëherë, nuk kam penduar asnjë gjë që do bezis më shumë. Alkoholi më pëlqen kur dal, kur iki me pushime, por në rast edhe kur iki me pushime vetëm kur dal natë, kam qejf që të pije basere, madje edhe të vdehem apo të vinë në qejf. Aperol Spritz dhe sangria janë dy pijet e mia të preferuara. Vese, ti nëse pa njësa mund të hiqem mes. Është besi mirë. Ti që ke pasur pesaçi? Po nuk e di. Ua, sa gozimshme sa. Sa të çmendur çenke. Po, unë jam e çmendur se unë këtë në rroba bale në Instagram. Pra, është një besë, por shumë shumë keq. Le, ka vesë më të keq. Më të shturë s'ka. Po pëlqen ky vesë. Pra, ta kishim dhe ne këtë vetëm me gjithë këtë kam. Ti po vaje, vaje. Mos bëj kështu, postoj gjithë kohën. Po, nuk e burr, nuk e fëmijë, kështu që ti e të mamë. Hajtë mësë ti e ki trupin perfect për e gjënë. Plane nuk bënë më plane. Jo, shko, mua jam person që më pëlqen të bëj plane, po më pëlqen të t'ja lë spontanitetit. Qëndimi i këti vitje është të përfundoj atë lokalin, dyqanin që kam e mbërsira, që i kam lënë aty, kam gjithë ato kohë se nuk më rrinë në një vend, kam gjithë verë që dhëtoj dhe nuk kam pasur mundësi fizike që të fitojti shkoj nga mbrapa, kështu që kjo është një nga synimet edhe të dalë sa më mirë në këtë probën ty më të rej si aktore. O, me zi, për zi, kur delë qivri? Ose seriali? Është akoma më impinjative, është teatr. A, po, nuk didëme. Si të i heqës emocionet? Nuk e didë, po. Të shohim. Është ndesh, po shiko, unë me skenën jam mësuar, pas ka të një nga përbide mija më të mdaja është të harroj tekstin, nuk jam shumë e mi me memorien, po gjithë më kanë tënë që është një gjithë që mësohet. Ti improvizosh, improvizohem shpesh, kërse. Do një këshill, mesaj të fundit për posë ledimit dhe otimit. Së tërbituni, ja një shëndetëshëm. Të përkëshin tjetoni për vetën tuaj, se njerëz e gjithmonë do flasën, nuk do knaqen asnjëherë dhe sikur më të mirët e botës tieni, kështu që një këshill shumë i bukur për ta mbyllur këtë intervistë kaq të bukur. Faleminderit Aulona, shumë mirë, shumë e mirë. Shumë e mirë.